Mërgu shok e mik me gjithë njerëzin, mërgu shtypjen, liksin. E si munden që të bëhen pluhur val, vepra e mirë, shpirti i lirë, e zemra e gjallë. Por që se do njerin, atëherë si e njeri, shpirt e zemër, si janë gjërë pa dlirësi, me ngjuri që se rukëmendja është perëndi. Krejt i lash thashe theme tani s'do gjoj gjë, veç gjuan që më flet pasë. Kjo kupore e pa fund që kemi sipër, këto shkronja, këto radhë dhe ky libër, të ati fytyrën shfaqin gjithë këto. Lexo veten, o njeri, këtu kërko. Për krijuesin e përsosur, flet çdo send, hirin, e fytyrën e tij, shon çdo vend. Lajme nga i, më sjell çdo gjë e gjallë, emrin e tij, çdo lule e ka në ballë. Ndrite zemrën, mbaje larg nga liksit që të bjerë tek ajo e madhja dritë. Ja, Resul Allah, unë gopa, me frymën tënde, unë ndriçova me veprën tënde. Sreshta së ndjekur i udhën tënde, edhe pse isha në fundin ati pusi, në thellësin e asaj shpedhe, sikur të kisha pak nga mirësia jote, çdo të keqe do e luftoja me të mirë, sikur të merja vetëm pak nga e vërteta jote, çdo gjë do e trajtoja me vërtetësi. Sikur të kisha vetëm pak nga drejtësia jote, s'do vrisja shpirtërisht as njeri. Sikur të kisha vetëm pak nga thjeshtësia jote, do t'i trajtoja të gjithë me thjeshtësi, edhe nëse jam shumë më e lartë me pozitë. Sikur vetëm 100 e durimit tënd të kisha, do të duroja çdo fatkeqësi, do ndihmoja të gjithë të varfrit dhe jetimët. Sikur vetëm pak nga mëshira jote të kisha. Po, sikur të kishim vetëm pak nga mëshira jote, ja Muhammed Mustafa.